Përshëndetje miq, kemi hyrë tashmë në një vit të ri. Familja 7 do të vijojë të jetë shoqëruesi juaj të shtunave në mbrëmje. Le të jetë ky një vit ku do ta shikoni mirësinë e Zotit në jetën tuaj. Një vit reflektimi për të parë se çfarë duhet të bëjmë më mirë, çfarë duhet të ndryshojmë. Çdo ditë të jetës suaj quajeni një bekim me gjithë sfidat që kaloni, sepse çdo ditë është dita që Zoti ka krijuar. Sonte do të flasim për fushatën Këpucët e Krishtlindjes, finalizimin e saj, që do ta quaja fushatën e aq shumë zemra fëmijësh që kemi gëzuar. Jemi me Jona Aviso, drejtore programacioni në Media 7 dhe Angela Tefik, gazetare folse. Mirë se erdhët. Mirë se të gjetëm, është kënaqësi që ta nisim këtë vit bashkë në këtë studio. Po faleminderit që na bëre pjesë të programit të. Është kënaqësi për mua çfarë gëzimi ta nis këtë vit me ju, Jona dhe Angela. Do të cilim në vëmendje finalizimin e fushatës Këpucët e Krishtlindjes. Duhet thënë që njerëzit po vazhdojnë, po dhurojnë akoma. Kjo është diçka shumë e mirë. Vazhdon solidariteti shqiptarëve për këtë kauzë. Po si ishte ky vit, i treti vit me radhë kësaj fushate, Jona? Çdo vit ka pasur bukurinë e vet për sa i përket numrit të fëmijëve që ne kemi pasur mundësinë të ndihmojmë. Kështu që ky vit, pavarësisht asaj sfidës që ka pasur, nëse do të ketë të njëjtin sukses se vitet e mëparshëm, duke pasur parasysh vështirësitë e krijuar nga pandemia, por ka rezultuar më sukses shumë më bukur. Ne kemi ndihmuar më shumë fëmijë dhe dhurimet kanë vazhduar edhe pas Krishtlindjes, çka ka bërë që projekti të zgjatet edhe në ditët e para të muajit janar. Kështu që ka qenë shumë bukur, më mirë nga çka kemi pritur. Pra janë arritur prishmëritë, Angela? Në fakt, ajo çfarë dështoi Anela është fakti se pavarësisht se është një periudhë pandemie apo një periudhë pasigurie, njerëzit kanë qenë të gatshëm që të dhurojnë. Ata gjithmonë janë shprehur të gatshëm që vërtet i japin këto këpucë dhe të ndihmojnë këta fëmijë. Dhe në një farë mënyrë ata kanë sjellë buzëqeshje dhe dashuri në jetën e këtyre fëmijëve, por gjithashtu edhe të vetë familjeve. Po si kanë qenë përjetimet tuaja emocionale? Ti dhuron gëzim, por edhe merr gëzim. Për mua personalisht ka qenë viti i tretë me cilin jam përfshirë me Këpucët e Krishtlindjes. Dhe ajo që ka qenë e re këtë vit, ka qenë maratona e Këpucëve të Krishtlindjes. Ka qenë një program që bashkë me Angelën e kemi sjellë live në transmetim për dy të shtuna me radhë. Dhe ka qenë, po themi, dita kulmore, kur ne kemi pritur, ku kemi pritur dhurues, në të njëjtën kohë kemi shpërndar Këpucë. Dhe ka qenë, po themi, kanë qenë dy programe me shumë emocione. Dhe edhe Angela mund të tregojë më shumë për këtë. Ka qenë në fakt një program i cili është ka qenë i dedikuar tërësisht për Këpucët e Krishtlindjes. Ne kemi sjell nevojat atyre fëmijëve në zonat më të thella dhe më të varfra. Duket sikur jetesa këtu në Tiranë të bën të harosh realitetin që mund të ekzistojë në zonat e thella, në zonat cilat kanë vërtet vështirësi ekonomike dhe ku vërtet fëmijët nuk kanë as këpucë për të veshur. Po, ka qenë një super maraton, në fakt unë ju kam ndjekur, keni pasur telefonata pafund, lidhje direkte për ta sjellë në fokus të situatës. Dhe e kam përjetuar dhe vetë atë emocion, si kur t'isha në çdo zonë ku keni qënë, sepse pata mirësinë t'jem edhe vetë në disa vende, ku këpucët janë shpërndarë. Le të ndjekim një video të shkurtër që tregon disa nga zonat ku janë shpërndarë këpucë për fëmijët nga Media 7. Edhe këto vit, Media 7 ndau gëzimin me fëmijët, duke dhuruar qindra pal këpucë për Krishtlindje. Të dhurosh një palë këpucë për dikë që nuk mundet t'i ketë, fletë më shumë. Një fëmijë që kur nuk e ketë takuar, por sytë e tij tregojnë se ti e njeh. E kush nuk i njeh? Zemrat e fëmijëve. Ata gëzojnë, vrapojnë, ecin, luajnë. Kemi ndarë me këta fëmijë atë çfarë jeton në zemrat tona. Kemi zgjuar lumturinë e tyre.
Unë di të lumturohem edhe me gjëra të thjeshta. Unë gëzoj kur ti sjell dritën e vitrinave të festës, kur ti mendon për mua dhe jep pak edhe nga ato pak që ke. Dhe dashuria triumfon mbi çdo vështirësi, sepse është Krishtlindje. E pas këtyre pamjeve emocionuese, Jona, do doja të dija sa shumë janë përgjigjur njerëzit thirrjeve për të dhuruar. Kam parë shumë reagime në rrjetet sociale. Nela që pa filluar, fushata këpucët e Krishtlindjes për vitin 2020, ne filluam të merrnim mesazhe të tipit, a do të ketë edhe këtë vit mundësi për të dhuruar në këpucët e Krishtlindjes, kështu që pa e nisur akoma, ne patëm njerëzit të cilët ishin kaq me dëshirën kaq të madhe për të dhuruar këpucë. Pastaj më njëherë me nisjen e fushatës, mund ta fillojmë me mesazhet pafund në rrjetet sociale, me telefonatat, por edhe me dhurimet financiare, që këtë vit kanë qenë më të shumta se vitet e kaluara. Shumë persona që jetojnë jashtë Shqipërisë e kanë pasur më të voliçme të dhurojnë në vlerë monetare, në mënyrë që ne të mund të blejmë këpucë më pas për të çuar tek fëmijët. Ka qenë surprizë për ne. Shumë gjëra kanë qenë surprizë, por na ka bekuar zemrën të shikojmë pikërisht ata fëmijë që ne pam në videon që ju e kishit realizuar kaq bukur, të gëzoheshin. Mendoj që të gjithë kanë qenë pjesëmarrës. Mua më kujtohet që në një nga ditët kur ne patëm maratonën e këpucëve të Krishtlindjes, një vajzë e vogël solli një palë këpucë. Dhe ato këpucë i pash, do me thënë që njëri prej fëmijëve ishte duke i veshur. Dhe kur ti e shikon të gjithën, pasi koha ka kaluar, shikon me të vërtetë të bekimin. Ne duam që të rrisim një brez, fëmijësh që japin, e ndërkohë duam edhe fëmijë të tjerë të bekohen edhe të gëzojnë me këto dhurata. Edhe kur e shikon këtë gjë të përmbushur, gëzohesh, kënaqesh. Angela, ti vetë ke qenë prezente sa shumë telefonatave në media 7, ndërsa mbaroi emisioni dhe shikoja që vrapoje. Ka pasur një reagim të madh. Në fakt, kjo është shumë e vërtet dhe kanë qenë inkurajuese, duke marrë parasysh faktin se jemi në periudhë pandemie dhe pasigurie, dhe vetë fakti që njerëzit kanë qenë kaq të përfshirë te kjo gjë t'i jep zemër që ti ta vazhdosh të projekt edhe në vijim. Dhe kjo është ajo çfarë ndodhi, ne kishim telefonata, kishim mesazhe pafund që na kanë mbërritur. Dhe njerëz të cilët shprehnin atë dëshirën e tyre të madhe për të gëzuar dhe për të sjellë buzëqeshje në jetën e këtyre fëmijëve. Madje gëzimi i tyre ka qenë kaq i madh sa vazhdimisht kishte mesazhe që ne na kanë ngrohur zemrën dhe i kemi shpërndar dhe u kemi treguar njëri tjetrit që kanë qenë vërtet inkurajuese për ne në këtë periudhë. Po, jona i tretë vit i fushatës, kthehemi pak prapa në kohë. Po si lindi ideja për këtë fushatë? Nila, ne kemi qenë duke menduar se si do të angazhojmë dëgjuesit tanë për të bërë gjëra që shkojnë për tej vetes tonë. Ne përmes radios dhurojmë shumë kënaqësi tek njerëzit me muzikën, por sa mirë do të ishte nëse të gjithë bashkë bashkohemi, bashkojmë forcat tona për të ndihmuar dikush që ka nevojë. Dhe menduam pse jo mos ta fillojmë me këpucët e Krishtlindjes. Ka qenë pra Krishtlindje, ndërsa mendonim këtë gjë. Dhe u ndalëm te ky projekt sepse fëmijët gjithmonë në media 7 kanë qenë kryesorët, kanë qenë më të rëndësishmit. Ne gjithmonë kemi pasur aktivitete edhe ngjarje për fëmijët, por këtë herë donim të dilnim nga e zakonshmja dhe të ndihmonim fëmijët nga ana praktike. Dhe ndërkohë të ndihmonim bashkë me dëgjuesit tanë. Po, kështu ka lindur. Po pse zgjodhet pikërisht këpucë, jo diçka tjetër, për shembull një lodra, një veshje, ku diun? Dhe si jona e përmendi, është diçka praktike. Këpuca në fakt jep një fëmijë dinjitet dhe përveç kësaj jep atij vetbesim. Çfarë do thotë kjo? Për shembull, edhe në ditët me shi, ku fëmijët e kanë të vështirë për të shkuar në shkollë dhe sidomos në zona të cilat pësojnë edhe për mbytje, nëse ata nuk do të kenë këto këpucë të ngrohta, mund të ndodhë që edhe të mos shkojnë në shkollë. Njëkohësisht është kontakti i parë që ne kemi me kur shohim një person tjetër. Pra është diçka vërtet shumë e rëndësishme dhe përveç kësaj edhe fakti që jemi në stinën e dimrit. Dhe ne kishim shumë dëshirë që të ngrohnim këmbët e vogla në këto ditë ftohta. Po, më tregoni pak edhe për emocionet e fëmijëve, se janë kaq të sinqert, kaq e sinqert është bota e fëmijëve, sa ata gëzimin nuk e masin me vlerën e një dhurate jona. Në fakt, fëmijët, sa herë që merrnin kutinë për para, gjithmonë presin një dhuratë. Edhe ti mendon që, kanë ardhur dhurata, mënyra se si fëmija e pret. Por, në momentin që ata hapin kutinë, edhe shikojnë këpucë, asnjë fëmije nuk kam parë një lloj hezitimi, këpucë. Por çdo fëmijë ndërsa hapte kutinë thoshte,
ua, shiko sa këpucë të bukura. Edhe kam pasur shumë raste që zemra ime është gëzuar shumë kur i ka parë. Ne kemi qenë për vizitë në një nga qendrat e grave të dhunuara në rrethinat e Tiranës dhe kemi dhuruar një palë këpucë për fëmijët e grave të cilat janë të strehuara në këto qendra. Mm-hmm. Dhe nuk kam për të haruar një vajzë të vogël e cila ishte duke gëzuar me karrocën e kukullës që po luante, por mori vesh që kishin ardhur një dhuratë tjetër. Dhe fillon edhe hap këpucët dhe nxjerr prej aty një palçizme të kuqe. Dhe ajo ka bërtitur nga gëzimi. Unë më kujtohet nëna e saj ishte duke qarë, sepse unë kujtoj edhe peshën e gjithë vështirësive që ato janë duke përballur, por fëmia ka gëzuar kaq shumë me ato këpucë. Edhe ishte duke shëtitur në për të gjithë qendrën, duke i tundur çizmet e saj të reja, e duke treguar se sa shumë gëzim kishte marr përmes tyre. Kjo është një histori, por ka edhe një histori tjetër që unë dua ta ndaj, në fakt kolegët tana e kanë treguar kur kanë shkuar në terren, që ndonjëherë ne marrim numrat e këpucëve të fëmijëve, por jo gjithmonë qollon që këpucët të jenë fiks numrin që ata ndodhin. Edhe në një nga këto zona, një fëmijë që ishte vërtet në nevojë dhe vërtet që u gëzuar shumë kur pa këpucët që ishin shumë bukura, qelloi që këpucët nuk i bën në atë moment edhe mund të shikoje po themi trishtimin tek sytë e fëmijës, por unë kam parë trishtim më shumë në sytë e stafit. Për faktin sepse panë që fëmija po gëzonte kaq shumë për ato këpucë, por nuk ishte numri i tyre. Sigurisht që stafi u sigurua që fëmija më vonë të merrte një palë këpucë të tjera, numrin e duhur, por që janë këto përjetimet e çastit që me fëmijët bëhen kaq të bukura dhe kaq të rëndësishme. Shumë e vërtetë. Në fakt unë mendoj se kjo fushatë nuk është se ka sjell gëzim vetëm tek fëmijët, por edhe tek prindrit, tek e gjithë familja. Ka ardhur në një periudhë, siç e thash edhe më parë, pandemie, por edhe në periudhën e Krishtlindjes. Mm-hmm. Të gjithë secili prej nesh pret një dhuratë, dhe ata fëmijë presin një dhuratë dhe për prindrit është e vështirë që në këto ditë festive mund të mos udhërojnë dot fëmijëve të tyre një dhuratë sado e vogël që ajo të jetë. Dhe kur prindrit kanë parë fëmijët e tyre që kanë qenë të gëzuar, gëzimi në sytë e tyre ka qenë edhe më i madh dhe madje kemi parë edhe sy të përlotur, sepse dëshira e tyre është bërë realitet. Mm-hmm. Po, pra çfarë është, domethënë, vlera kësaj dhurate, në çfarë konsiston më shumë? Më shumë se sa vetë përmbajtja edhe se kosto e asaj dhurate. Unë kam dëgjuar edhe shprehje të tilla se s'keni dhuruar ndonjë gjë të madhe, një palë këpucë, por në fakt unë kam qenë në disa zona e kam parë vetë realitetin që fëmijët, qoftë edhe një palë këpucë, nuk i kanë sot. Angela e përmendi pak më parë dinjitetin, unë mendoj që në çdo fëmijë i japin vlerë. Kur mbath një palë këpucë të reja, japim mundësinë që të jetë i njëjtë me bashkëmoshatarët e tij, të shkojë në shkollë me këpucë të denja për të, me këpucë që i rrin fiks në numrin e vet dhe me këpucë që japin vetbesim. Ne duam të rrisim fëmijë të sigurt në të ardhmen, duam që ata të jenë të shkolluar, të kenë mundësi të shkojnë në shkollë. Dhe simbolika e këpucës në fakt është më shumë se kaq. I jep një fëmijë vlerë, ne prandaj i kemi mësuar shumë kësaj gjëje dhe vazhdojmë, sepse e shikojmë të gjithë si shumë të rëndësishme për të ardhmen e një fëmije. Po, dhe janë dhuruar qindra palë këpucë me se edhe shifrat e sakta nuk jepen se dhurimet po vazhdojnë dhe keni qenë në disa zona të Tiranës. Në fakt unë dua që të përmend bashkëpunëtorët tan, janë kishat edhe organizata të ndryshme në terren, të cilët kanë identifikuar familjet më në nevojë edhe fëmijët më në nevojë në zonat ku ata shërbejnë. Pa ta ne nuk mund ta kishim realizuar dot këtë projekt. Kështu që kemi qenë në Thuman, Tinela ke qenë vetë aty prezente gjatë kësaj gjatë muajit dhjetor, gjithashtu në zonën e Treshit ku ka një sër familjesh të varfra. Kisha aty ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm në identifikimin e familjeve. Në zonat të tjera të varfra të Tiranës, në Kamës, kemi qenë në Valias dhe në shumë vende të tjera, por me të vërtetë që kyç kanë qenë bashkëpunëtorët tanë, kishat, edhe unë dua t'i falenderoj shumë sepse janë ata që punojnë me këta fëmijë dhe me këto familje çdo ditë për gjatë vitit. Ne thjesht i shkuam për t'i dhënë një dorë, një ndihmë të vogël në fund vit për t'i ndihmuar këto fëmijë dhe këto familje, por janë ata që janë aty përditë me fëmijët. Ndaj doja të merja pak minuta për t'i falenderuar. Ka qenë një koordinim ndoshta si asnjëherë më parë i vetë projektit Këpucët e Krishtlindjes dhe të gjithë kanë dhuruar nga pak. Aq sa kanë mundur, kanë dhënë kontributin e tyre, qoftë ata që kanë dhuruar këpucët, qoftë edhe komponentët e tjerë, cilët kanë bërë të mundur që ky projekt ecte përpara dhe të ishte i suksesshëm.
Nela, diçka tjetër që dhe sepse përmenda kishat që kanë luajtur një rol të rëndësishëm në identifikimin e fëmijëve, por dua të përmend edhe kishat që kanë dhuruar. Ka pasur shumë kisha të cilat kanë menduar të bëjnë një ofertë për këpucët e Krishtlindjes. Në vlerë monetare apo kanë bler disa palë këpucë, madje disa nga kishat po themi në zona të varfra ku ne kemi shkuar dhe kemi dhënë vitet e kaluara këpucë, ata kanë thënë edhe ne do të japim një kontribut, edhe pse ju po shkoni në një zonë tjetër. Duam që fëmijët janë të bekuar. Mua kjo më rënqet mishin, domethënë edhe kur e mendoj, por sa bukur kur ne si trupi I Krishtit bëhemi bashkë për të ndihmuar njerëzit në forma edhe mënyra të ndryshme me mundësit që ne kemi. Po, ata mbjellin, janë bekuar dhe kështu shkon kjo zinxhir. Megjithatë unë doja të ndalesha edhe në faktin që media shtat besohet, sepse njerëzit kanë dhuruar edhe financiarisht ato fonde, çfarë bekimi kanë shkuar në destinacionin e duhur. Një nga dëgjueset, ndërsa ne kontaktuam për t'ju lutur që t'na jepte një intervist për këpucët e Krishtlindjes. Se duhet ta pranojmë që dëgjuesit tanë nuk pranojnë që të prezantohen, madje dhe ajo nuk dëshironte as emrin e saj që t'ja përmendim, pra duan thjesht të japin atë dhuratën e tyre, atë bekimin e tyre për këta fëmijë, por duke qenë anonim. Dhe kur ne I kemi thënë që cila është arsyeja që ty të kanë nxitur që dhurosh, dhe ka thënë që unë dëshiroj të jap diku ku e di që porosia ime apo dëshira ime do të shkojë në vend. Dhe e di që me ju, me projektin tuaj, kjo ofertë është e sigurt. Edhe sigurisht që ne jemi të gëzuar për këtë, sepse në fund fundit ata fëmijë gëzohen, edhe ne sigurisht gëzohemi që jemi bashkëpunëtor, domethënë secili prej nesh bëhet kanal bekimi në jetën e këtyre fëmijëve. Po, ky është qëllimi dhe media shtat të gjithë keni dhuruar së bashku. Cila është thirrja juaj për kauza të tilla? Pse duhet të dhurojmë, Angela? Atëherë, në fakt nuk ka të bëjë thjesht me dhurimin, por me gjithë gestin që dhurimi përmban dhe çdo dhuratë duhet këtë brënda dashurin dhe kështu ka qënë edhe dhuratat që gjithë se cili prej nesh apo dhe dëgjusi tanë dhe të gjitha ta që janë prekur dhe kanë dhuruar për këta fëmi kanë të bëj me dashurin, ti dhuron fëmive dashuri. Ne kemi mbjellë, të gjithë se cili prej nesh kanë mbjellë fara dashurie, që një ditë ne do I shojmë ato që të rriten dhe kjo do të shojmë të klulëzimi jetëve të këtyre fëmive. Mendoj që është më bukur kur japim se sa kur marim dhe ne kemi vërtetuar këtë me mundësit që kemi pasur për të dhuruar. Unë çdo vit, edhe si familje, përveç se mi përfshirë si media nga ana praktike, edhe si familje kemi menduar të dhurojmë për disa fëmijë këpucë të reja. Dhe ne jemi gëzuar shumë. Në fakt, qëllimi vërtet I dhënjes është të jetë një bekim. Është bekim për atë që e merr dhe bekim dhe për atë që jep. Sepse dhe tek fjala e Zotit tek Luka 6:38 thotë që jepni dhe do t'ju jepet. Një masë mirë, e ngjeshur, tundue, e tundur gufuese do t'ju derdhet në gji. Dhe kjo është ajo që duhet bëjmë, duhet t'japim. Po, një pyetje fundi që s'ka lidhje me fushatën, por ka lidhje me fëmijët. Se të duhet ta duash botën e fëmijëve, që edhe të bësh për ta. Tani jona, unë e di që ti e futur në botën e fëmijëve, je nënë një djali. Kjo është e padiskutueshme. Por edhe ti Angela më ke folur shpesh që e ke e dëshirë botën e fëmijëve, ke dëshirë të ta njohësh më shumë botën e tyre. Po e filloj unë. Atëherë vërtet, mua më pëlqejnë fëmijët dhe ajo çfarë dëshiroj më shumë është të shoh fytyrat e tyre të buzëqeshura dhe unë besoj që për gjithë secilin prej nesh nuk ka gjë më të bukur sesa të shohim një fëmijë të buzëqeshur, një zemër të gëzuar. Ata janë ardhmja. Dhe kur ne investojmë pikërisht në fillimet e tyre, kjo do të jetë vërtet një bekim për të gjithë ne. Nila, unë përmenda që ne si media shtat gjithmonë kemi investuar tek fëmijët edhe kemi parë si të rëndësishme investimin tek ta sepse vitet kalojnë shumë shpejt edhe ata kthehen në persona të rritur, të përgjegjshëm, qytetarë të këtij vendi dhe ne dëshirojmë vërtet të udhurojmë një të ardhme me gjërat që ne bëjmë. Kjo për disa është në base pak më e lehtë për shkak të rrethanave, për të tjerë është pak sa më e vështirë. Kështu që me një kontribut sa do të vogël, qoftë me një program apo qoftë edhe me një palë këpucë të reja, ne dimë që pak e nga pak jemi duke ndërtuar diçka. Unë çdo vit I kam përjetuar shumë bukur projektet e fëmijëve, por ka qenë më ndryshe këtë vit sepse nga ana emocionale mendoj kam qenë pak më e ndjeshme, sepse në çdo lloj momenti mendoja po sikur të ishte fëmia im, në domethënë që të përballej me këtë gjë, ose çfarë do t'i mësoj fëmijës tim për të dhënit tek ata që kanë nevojë. Dhe kam përjetuar me shumë emocion kur I shikoja ato nëna që lotonin ndërsa merrnin një palë këpucë të reja, edhe unë lotoja bashkë me to.
është kaq bekim të mund të sjellim gëzim, edhe ne gëzohemi pa mas kur marrim kaq shumë nga emocionet që të tjerët janë duke marrë. Unë ju falenderoj për gëzimin që keni përcjell tek fëmijët, ju, stafi juaj Media 7, sepse kam përjetuar personalisht të emocion, teksa ju shikoja të vraponit korridoreve të Media 7, këpucë që paketoheshin me shpejtësi në njërin krah telefonata, këpucë që dilnin dhe shoferi që transportonte këpucët, urime pafund, por çfarë si ka ju keni gëzuar disa zemra fëmijësh dhe unuroj që vitin që vjen shumë shpejt dhjetori se muaj po na ikin më shpejt, të nisim fushatën e katërt e kjo fushatë në Media 7 të mos ndaloj. Unë në fakt jam shumë falenderuese për stafin, për Angelën, për Tunela, për të gjithë djemt të cilët nuk kanë qënë edhe vajzat, të cilët nuk janë lodhur, do më thënë, së punuari. Të gjithë kemi pasur, po themi, rolet të ndryshme, por kemi vepruar ka që bukur bashkë, deri sa kemi quar deri në fund të dhuratën e marrë nga dëgjuesit tanë. Shumë suksese, plot bekime për këtë vit për ju. Falenderit. Nëse keni për zemër të dhuroni për fëmijët akoma, kontaktoni me stafin e këpucëve të Krishtlindjes, sepse ne nuk dhurojmë vetëm në një datë e në një kohë të caktuar. Sa të mundemi të jemi vazhdimisht pranë atyre fëmijëve që kanë nevoja dhe duan të kenë një fëmijëri të lumtur. Rikthehemi pas pak në studio.